Ndalemi me njëherë tek piketat kryesore që do ketë Partia Socialiste për këto zgjedhje dhe organizimi. Ju do jeni deputet i Vlorës me shumë gjasa, presim patyshim të shikojmë edhe listën, por më jepni edhe një koment në lidhje me shtyllat kryesore që do përdori e Majta në këto zgjedhje. Shtylla kryesore në fakt është vetëm që është ajo e vazhdimësisë së punëve të mëdha që janë bërë jo vetëm në Vlorë, në gjithë Shqipërinë, por nëse jemi duke folur për Vlorën, patjetër që është një kënaqësi dhe një nderi veçantë për këdo në fakt që të përfaqësoj Partinë Socialiste në qytetin e Vlorës dhe të kërkoj votat vlonjave të Partinë Socialiste, sepse Vlora në këto ditë është në ditët e saj më të mira historike, është një qytet që mban mbi supe aeroport, port, port jahtesh, port turistik, bypass, tunel, investime të paimagjinueshme më parë, sapo një kantier investimi mbyllet, një tjetër hapet. Vlora është qendra e mikpritjes së miliona turistëve që zgjedhin të vizitojnë Shqipërinë dhe pikërisht Vlorën gjatë sezonit turistik veror. Vlora është kryeqendra pse jo ekonomike e jugut, po jo vetëm e jugut. Kështu që është mjaft e lehtë dhe mjaft motivuese për të kërkuar votën për Partinë Socialiste në sidomos në Vlorë. Megjithatë, zoti Metaj, zoti Rama ka deklaruar në takimin e fundit të asamblesë që synohen një rezultat shumë i lartë, pra krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 97, që ka qenë një nga periudhat më të ulta për PD-n. E shikoni realiste apo jo? Ndërkohë, kampi tjetër, opozita ju akuzon se i blini votat me banda, me kriminal dhe me para të pistë. Më jepni një koment edhe për këtë pjesë. Për pjesën e komentit për kryeministin dhe kryetarin e partisë. Patjetër, objektivi për zgjedhjet dhe akuzat që vijnë nga opozita, sepse ka patur akuza ndaj jush për himarën. Po i marrim hapa sapi. Shiko, ajo që ka deklaruar kryeministri është totalisht me këmbë në tokë, një mos ta themi premtim, po është një situatë mjaft e prekshme për Partinë Socialiste në raport të besimit që ajo u merë shqiptarët për të vazhduar punët bashkë që Shqipëria të integrohet në kohën e dur në familjen evropiane, ku ajo ka dhe pjesën e saj prej kohësh, është sigurisht kjo jo thjesht premtime apo fjalë të bukura që thuhen zakonisht në prag fushatash elektorale, sepse Partia Socialiste e ka treguar që nuk funksionon me fushata elektorale. Fushata elektorale është një kohë e përkohshme, ndërkohë që Partia Socialiste e ka vizionin e saj politik jo për kohë të caktuar fushatë elektorale, por për punë të përditshme, duke qenë pranë komunitetit, pranë njerëzve, në vazhdim të përkushtimit ndaj hallave apo problemeve të tyre, sikurse patjetër dhe në vazhdim të përkushtimit për çuarjen para të reformave që janë mjaft të rëndësishme për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por patjetër dhe në radhë parë kryesore për të rritur mirëqenien për çdo shqiptar, për çdo qytetar shqiptar. Kështu që ajo çka ka thënë kryeministri dhe kryetari i partisë është pikërisht objektivi ynë në këtë në zgjedhjet që sapo mbrin në 2025.